një ankesë e parashtruar në gjykatën kushtetuese të Kosovës në lidhje me legitimitetin e mandatit të një deputeti të kuvendit, ka ngjallur debat dhe pikpyetje në lidhje me atë se a mund të rrezikohet mandati presidentes së Kosovës Vjosa Osmani. Ndonse gjykata kushtetuese ende nuk ka marrë vendim në lidhje me ankesën në fjalë, në media është përfolur se nëse konstatohet që mandati deputetit të zgjedhur në vitin 2021 është i jashtëligjshëm, atëherë dhe votat e tij apo pjesëmarrja në seanc për zgjedhjen e presidentit mund konsiderohet e pavlefshme. Po si ka rridhur problematika dhe çfarë saktësisht do të thotë kjo për mandatin e presidentes Osmani dhe pse po kontestohet mandati deputetit? Kuvendi Kosovës ka 20 vende të garantuara për komunitetet jo shumicë, ndërto 10 janë të garantuara për komunitetin serb, 3 për komunitetin boshnjak, 2 për komunitetin turk dhe 1 për komunitetin goran. Ndërkaq, për përfaqësuesit e komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian, janë të garantuara nga një ulse, si dhe një ulse shtes për njërën nga këto komunitete që fiton më së shumti vota. Më 14 shkurt 2021 në Kosovë u mbajtën zgjedhjet e parakohshme për kuvendin. Sipas rezultateve fillestare të këtyre zgjedhjeve, partia e quajtur Iniciativa Rome kishte fituar dy mandate, njëra për komunitetin Rom, si dhe ulësia tjetër që e garantoi tre komunitetet varësisht nga votat. Disa parti nga komuniteti Rom, Ashkali dhe Egjiptian më 5 mars 2021 bën ankesë në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtesa, PZAP, duke pretenduar se zgjedhjet ishin manipuluar, pasi partia Iniciativa Rome kishte marrë vota në shpërputhje me numrin e banorëve Rom në përkomuna. Po çfarë ndodhi pas ankesës? Më 7 mars 2021, ankesa u pranua pjesërisht në PZAP. Si rjedhoi partis Iniciativa Rome, ju anulluan votat në disa komuna, duke bërë që të umbasin mandatin e deputetit që ishte garantuar për tri komunitetet, Roma, Shkali, Egjiptian, varsisht nga votat. Me gjitha të partive ankuese ju refuzua kërkesa që votat për Iniciativën Rome të anulloheshin dhe në disa komunat të tjera, përkatësisht në komunat Greçanic, Kamenic dhe Mitrovic Veriore. Si pas ankuesve, edhe në këto komuna pati mos përputhje të votave për partin Iniciativa Rome, me numrin e banorve Rom në këto komuna. Gjykata Supreme, që është shkalla më e lartë vendimarse pas PZAP-s, refuzoi ankesat e partive në lidhje me vendimin, duke e lënë në fuqi atë. Kështu në kuvend nga viti 2021, Iniciativa Rome përfaqësohet vetëm nga një deputet, Fadil Gashi. Tani çfarë është kërkuar gjykatës kushtetuese? Pas vendimit të gjykatës supreme, disa përfaqësues të partive të komunitetit Rom dhe Egjiptian ju drejtuan gjykatës kushtetuese më 13 prill 2021. Në këtë ankesë ata pretendojnë se ka patur shkelje kushtetuese në rezultatet e zgjedhjeve të 14 shkurtit dhe vendimeve përmes të cilave nuk janë anuluar edhe votat në tri komunat e lartë përmendura. Ata argumentojnë se vendet e garantuara për komunitetet pakic në kuvend duhet të derivojnë nga votat e po ati komuniteti. Ankuesit janë shprehur gjithashtu se në qovë se vërdetohet që deputeti aktuali Iniciativës Rome po mban mandati në mënyrë jo kushtetuese, a i duhet të largohet nga kuvendi. Gjykata kushtetuese deri më tani nuk ka marrë vendim lidhur me këtë ankesë. Po si lidhet kjo çështje me mandatin e presidentes? Vjosa Osmani u zgjodh president e Kosovës më 4 prill të vitit 2021, me 71 vota pro, teksa në seancën plenare ndodheshin 82 deputet. Votimi për presidenten është i fshet, me gjitha të në seancën e kuvendit, kur ishte zgjedhur, kishte qeni pranishëm dhe deputeti Iniciativës Rome, Fadil Gashi. Pikrisht ky fakt bënd të mundur që themelet e presidencës së paku të tronditen, dhe se shumti, kolona e ndërtesës më të lartë të shtetit, Vjosa Osmani, të detyrohet të dorëhiqet apo shkarkohet.